7.020 doza vaksinash vinë sot nga kontrata me Pfizer. Është e treta e një serie furnizimesh që nuk do të ndërpriten, sepse ne do të vazhdojmë të lëvizim çdo gur për të siguruar vaksinimin e popullatës. Siç lidhëm kontratën me Pfizerin, do të vijojmë me Covaxin, pra me dozat e AstraZeneca-s që janë dhe priten që të vinë me përfundimin e procedurave të Covaxit, dhe po punojmë gjithashtu për lidhjen e marrëveshjeve direkte me shtete partnere për të siguruar edhe më shumë doza vaksine. Është i natyrshëm mosbesimi, është e mirëkuptuar mërzia, është normal ankthi përballë një sëmundjeje që ka sfiduar mbar botën, por nga ana tjetër duhet të jetë e natyrshme dhe mirëkuptimi i qytetarëve, sepse po operojmë në një situatë krize të thellë globale, ku të gjithë po shtyhen e po godasin njëri tjetrin me bryla në përpjekje për të siguruar një qasje ndaj vaksinës. Të dashur qytetar, premtimet e çuditbërësve që kur nuk kanë asgjë në dorë, besojnë se mund të mposhtin pandeminë që nuk po e mposh dot Amerika, Gjermania, Britania e Madhe, Franca, Italia, zotimet e kujt nuk ka respekt për peshën e fjalës, që thotë se vaksina do i sigurojnë në mbledhjet e partive si motra, qortimet e kujt drejton gishtin me fyërje drejt kolegve, por vetë nuk merë mundimin të japë një dorë në këtë kohë sfiduese, nuk janë zgjidhja.